Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në këtë prezantim të programit të Partisë Socialiste, të gjithë ju, antarë të Partisë Socialiste, dashamirës, miq, të ftuar, të gjithë ju që sot më shumë se kur kërkoni ndryshim, kërkoni rilindjen. Programi i Partisë Socialiste, që gjithë këto ditë po shpaloset në të gjithë Shqipërinë, sot do të prezantohet këtu në qarkun e Fierit. Ky program është hartuar nga ekipi fitues i Partisë Socialiste i udhëhequr nga Edi Rama. Programi i Partisë Socialiste mbështetet në 4 kolona: rimëkëmbja e ekonomisë, ripërtëritja e shoqërisë, rivendosja e demokracisë, ribashkimi me Europën. Të program do të votoj çdo shqiptar që beson që Shqipëria nesër do të jetë një vend më i mirë për të gjithë, të rinj dhe të moshuar, që Shqipëria nesër do të jetë një vend më i mirë për fëmijët tanë, të rriten të mbrojtur dhe të sigurt, që Shqipëria nesër do të jetë një vend më i mirë për çdo grua që kërkon të ketë një pozicion në shoqëri. Që Shqipëria do të jetë nesër një vend i mirë për çdo fermer, që mundi dhe djersa e ti mos të shkojnë dëm, të ndihen të vlerësuar. Shqipëria nesër do të jetë një vend i mirë për çdo sipërmarrës që nuk do të ndihet i kërcënuar nga qeveria. Shqipëria nesër do të jetë një vend më i mirë për të gjithë ne që aspirojmë të bashkohemi Evropës. Shqipëria nesër do të jetë një vend më i mirë sepse ne vetë do ta vendosim me votën tonë për programin e Partisë Socialiste, për programin e një rilindje shqiptare. Ju faleminderit. Faleminderit Monda. Ashtu siç e theksoi dhe Monda, ne sot do të paraqesim para jush pjesë të programit të ri të Partisë Socialiste për një rilindje shqiptare. Pa humbur kohë, ftoj në panel deputetin e Partisë Socialiste Sajmir Tahiri, deputetin Arben Ametaj, deputetin Eduard Shalzi, sekretarin e Partisë Socialiste për programin Ilir Beqa dhe deputeten Eglantina Gjermani. Para se të flasim për ekonominë, kulturën, artin, sportin, shëndetësinë dhe zhvillimin rural, duhet të pranojmë se sot rendi dhe siguria në qarkun e Fierit, ashtu si në të gjithë Shqipërinë, është në një gjendje alarmante. Në programin e Partisë Socialiste, një Shqipëri e sigurt dhe e drejtë është parakusht për një Shqipëri të rilindur. Prandaj ftoj para jush deputetin Sajmir Tahiri për të prezantuar programin për rendin dhe sigurinë publike. Faleminderit. Faleminderit Vados, faleminderit Monda. Në vitin 2009 Sali u mori një goxha goditje këtu në Fier, po mjafton t'ju shoh ashtu sot në sallë për ta kuptuar që 21 qershor do marrë një goditje dy fish në qarkun e Fierit. Nuk besoj ka mbetur njëri nga ju pa u shqetësuar nga pasiguria që ka pushtuar vendin dhe jetën e përditshme të qytetarëve. Vrasjet përditshme, vjedhjet përditshme, aksidentet përditshme, sepse mungon shteti, mungon policia e shtetit. Në 8 vjet qeveria e Sali Berishës ka shumëfishuar shifrat e kriminalitetit. 8250 krime ndodhin në vitin 2005, ndërkohë që u mbyll vitin 2012 me 20688 krime. Pra shifrat e kriminalitetit, miqtë mi, janë shumë fishuar, sepse krimi sot është më trim se sa shteti. Është një hap për para dhe ka nënshtruar makinerinë shtetërore që duhet garantoj siguri për jetën dhe pronën e qytetarëve. Ndërsa kupola drejtuese e policisë shtetit është kthyer në një band hajdutësh dhe kriminalësh. Paguan nga taksa tona për të garantuar jetën dhe pronën e qytetarëve, por ndërkohë kemi këto shifra kriminaliteti, sepse sot
kupola e korruptuar e policisë shtetit paguhet më shumë nga paratë e pista të krimit për të siguruar rrugët e trafiqeve, por nga ana tjetër garantohet më shumë dhe më mirë nga ministrat dhe nga kryeministri, jo për të goditur krimin dhe mbrojtur qytetarët, por për të goditur opozitën, duke lënë qytetarët në mëshirë të fatit. Dua të them dy fjalë, besoj e dini që unë personalisht dhe familja ime ishim viktima e radhës e banditëve në kupolën e policisë shtetit. Por jam i sigurt që nuk jam vetëm. Unë, familja ime, kolegët e mi, familjet e tyre kemi duruar goditje të padrejta, persekutim të padrejt, val gjobash dhe baltosje nga pushteti sotëm. Është dora e ndyrë e pushtetit. Është po ajo dorë, e njëjta dorë që vrau dhe sot fsheh vrasjen e kolegut tonë, të ndjerit Fatmir Xhindi. Por dy gjëra t'i mbajnë mend mirë. E para, ta dëgjoj mirë Sali Berisha. Sokol Oldashi me dy veshët, Malinda Bregu, Gent Sruli dhe gjithë pushtetarët e sotëm. Se ne, deputetët e opozitës, ne socialistët dhe progresistët në çdo cep të Shqipërisë, as përkulemi, as thyemi, jemi përballë tyre në çdo cep të Shqipërisë, çdo ditë deri në 23 qershor. Madje nga këto sulme bastarde, na bëjnë më të fortë dhe më të vendosur të shkojmë deri në fund betejës tonë për drejtësi dhe barazi para ligjit, që së bashku me Partinë Socialiste, me çdo socialist dhe progresist në çdo shtet të Shqipërisë, në 23 qershor bashkë me Edi Ramën, kryeministrin e ardhshëm, do japim realitet programit tonë për rilindje shqiptare. Dhe e dyta, Sali Berisha, bën mirë, mos ta çoj për asnjë sekondë të jetës tim në mendje, se pas 23 qershorit do i shpëtoj dot llogarisë hapur që ka me ne dhe që ka me drejtësinë këtë vend. Ai, familja e tij, djali, vajza, gruaja, ish bodyguardi, sekseret, pushtetarët, gjithë ata që me pasurinë e këtij populli në 80 vjet kanë bërë çka dashur. Ne kemi një angazhim solemn. Pas 23 qershorit, siguria për jetën dhe pronën e qytetarëve do jetë i vetmi qëllim i policisë shtetit. Ndaj, brenda 300 ditëve të para pas 23 qershorit, ne do ta rilindim policinë e shtetit për ta rikthyer në krye të detyrës me të vetmin qëllim për të siguruar në mënyrë absolute jetën dhe pronën e qytetarëve të Shqipërisë. Ligjshmëria do të fillojë nga vetë kupola e policisë dhe nga çdo punonjës i policisë shtetit. Ajo raca e punonjësve të policisë që deri më sot ka guxuar ta shkeli ligjin, por që nesër dhe do ta çojë në mend që mund të shkelë ligjin apo të kapërcej ligjin, nuk do ekzistoj më. Ne angazhohemi që nuk do persekutojmë opozitën e nesërme në përmjet policisë shtetit. Nuk do baltosim opozitën e nesërme. Nuk do inskenojmë skenare persekutimi për opozitën e nesërme. Por do e rikthejmë policinë e shtetit në shërbim të qytetarëve, duke rilindur misionin, qëllimin dhe shpirtin e skuadrës policisë shtetit, që nga kupola e banditëve që janë sot, nesër do rikthehen në shërbëtor të përulur dhe të përkushtuar për publikun. Pas 23 qershorit, policia e shtetit nga bunkeri i sotëm, ku strehohet ajo kupola e banditëve, do kthehet një institucion demokratik dhe transparent, pa përjashtuar, madje duke nënkuptuar pjesëmarrjen e publikut dhe monitorimin e qytetarëve. Ne do reformojmë strukturën dhe organikën e policisë shtetit, për të zhdukur sistemin e oficiarëve dhe militantëve politik, duke përcaktuar një zinxhir përgjegjësish dhe profesionistësh që bëjnë detyrën dhe që detyra e tyre matet në bazë të meritokracisë. Një shtet, një polici, parimi ynë, do të përmbledhë të gjithë trupën e forcave të ligjit, që sot vërtiten rrugëve për gjoba dhe rrëshvete, por që nesër të gjithë bashkë do përbëjnë skuadrën e policisë shtetit për të mbrojtur dy gjëra të shenjta: jetën dhe pronën e qytetarëve. Ne do të themelojmë byron kombëtar të hetimit, si njësi e specializuar që do të përmbledh funksionet themelore të policisë. Dhe nga ana tjetër, shërbimi i kontrollit brendshëm do kthehet një instrument për të garantuar integritetin dhe ligjshmërinë e përmbushjes së detyrës së policisë shtetit. Ne do të japim garanci dhe paprekshmëri punonjësit policisë që zbaton ligjin dhe përmbush detyrën për qytetarët, duke filluar më së pari nga trajtimi financiar. Ndaj ne angazhohemi që brenda mandatit ton të parë do të sigurojmë rritjen e rrogave,
duke filluar nga inspektori policis, I cili do të paguhet 570.000 lek, nga krye inspektori 632.000 lek, nën komisari 727.000 lek, dhe kështu me radhë, deri te drejtori I përgjithshëm I policis, I cili do paguhet 1.470.000 lek, duke synuar në këtë mënyrë, që të prehet dora dhe lidhja e korrupsionit në policinë e shtetit. Por njëkohësisht, do të përmbysim dhe sistemin e taksës shesh, duke instaluar sistemin e taksimit ndershëm, në mënyrë që ai që paguhet më shumë, të paguaj taksa më shumë, dhe ai që paguhet më pak, të paguaj askujt, miqtë e mi, askujt prej pushtetarëve të sotëm, familjarëve tyre, sekserëve tyre, apo kujdo tjetër të lidhur sot me pushtetin. Nuk I vlen as jeta, dhe as pasuria, më shumë se sa ju, dhe më shumë se sa qytetarët e ndershëm të këtij vendi. Ndaj devocioni jon, për kushtimi jon, për barazi para ligjit dhe ligjshmëri në çdo hap të veprimtarisë tonë, është zotimi ynë bazë. Qytetarët presin prej nesh të trajtohen të barabartë para ligjit dhe pas 23 qershorit do jenë të gjithë të barabartë para ligjit pa asnjë përjashtim. Korporativizmi I sotëm I shefave të policisë me krimin thik pas shpine për policët e ndershëm që përballen rrugë me krime dhe që sot janë të tradhtuar nga eprorët e tyre do të marrë fund më njëherë. Ne do angazhohemi se do të presim çdo lidhje të paligjshme të policisë me krimin. Dhe ata që do guxojnë tradhtojnë besimin e publikut duke bashkëpunuar me krimin do marrin dënim të pashëmbullt nga forca e ligjit. Pas 23 qershorit ne do të rikthejmë dinjitetin e punonjësit policisë, duke filluar nga uniforma, nga etika e komunikimit dhe deri te ushtrimi I detyrës, bashkë me promovimin e vlerave më të mira në policinë e shtetit. Për ne, krimi nuk ka ngjyra politike. Për ne, kriminalët nuk kanë imunitet, as politik, as financiar, as konjunktural, as personal. Për ne ka vetëm një parim, të garantojmë jetën dhe pronën e qytetarëve të ndershëm, që janë 99.99% e popullsisë, duke goditur maksimalisht ata që dhe guxojnë ta çojnë përmend të shkelin ligjin. Ne jemi të përkushtuar dhe me vullnet politik maksimal për të rikthyer shoqërinë e ligjit, zbatimin pa dallim të tij dhe dënimin maksimal të kujdo që shkel ligjin. Miqtë e mi, për ta mbyllur, policia e shtetit sigurisht nuk mund të jetë vetme në misionin e saj dhe në luftën e saj kundër krimit. Por një polici e shtetit e rilindur pas 23 qershorit do jetë në ballë të betejës me krimin për të fituar si një skuadër në emër të ligjit, sigurisë dhe mirëqenies qytetarëve. Kjo sigurisht pas fitores tonë në 23 qershor, pas fitores Partisë Socialiste dhe Edi Ramës kryeministër. Ju falenderoj shumë gjithëve. Falenderit sa I mirë. Ashtu si kurse edhe në të gjithë Shqiprin, edhe në qarkun e Fierit, situata ekonomike vjen duke u përkejsuar. Për ditë, përballemi me familje që jetojnë në ekstremin e varfërisë. Për ditë, përballemi me lista pa fund të palikuiduar në dyqanet tona. Për ditë, përballemi me biznese që kërkojnë të mbyllin aktivitetin, sepse e kanë të pamundur të zhvillojnë aktivitetin e tyre, përballë taksave të panumërta që janë ngarkuar këtyre bizneseve. Për ditë, përballemi me papunësinë që rritet gjithnjë më shumë, për shkak të privatizimeve të mbrapshta që janë bërë nga kjo qeveri në sektorin e naftës dhe në sektor të tjerë, ku janë sektor jektik për gjithë qarkun e Fierit. Por për të folur më shumë, për çfarë afron programi I Partisë Socialiste për një rimbëkëmbje në ekonomi dhe në biznes, ftoj deputetin Arben Ahmetaj. Faleminderit të gjithëve. Sigurisht që Shqipëria sot askush nga ne këtu brenda në këtë sallë apo shumë e shumë jashtë kësaj salle nuk dyshojnë që është vendi I padrejtësisë ekonomike. Është vendi ku taksimi I ndershëm është I munguar, ku qytetari I zakonshëm, ku biznesi I ndershëm, ku sipërmarrja e ndershme paguan më shumë. Dhe mbi të gjitha, është nën presionin e pushtetit. Ndryshe, nga klientela e vogël e numëruar me gishtat e dorës, që sot
gëzon privilegje ekonomike të padrejta, në kuriz të bizneseve të ndershme, në kuriz të qytetarve të ndershëm, në kuriz të atyre të punësuarve që dalin në mëngjes dhe kthehen në mbrëmje nga puna. Çfarë kemi parë në rrugtimin ton për të hartuar këtë program i cili sigurisht është i menduar mirë, por mbi të gjitha, të nderuar qytetarët e Fierit, dua të them që ka shumë dashuri brenda. Ka shumë dëmshuri brenda për qytetarin e zakonshëm. Për atë që punon, për atë biznes të vogël, ropatet nga mëngjesi deri në darkë, vetëm për copën e bukurës. Edhe për atë sipërmarrje të ndershme që në fakt krijon të mira materiale dhe mbi të gjitha krijon punësim. Në rrugëtimin ton, ne deputetët e Partisë Socialiste, kryetari i Partisë Socialiste, kemi takuar mbi 5000 biznese. Mbi 5000 biznese dhe po ju them pa asnjë ekzagjerim, gjëja që i bashkonte këta njerëz, këtë sipërmarrje, këto biznese ishte vuajtja dhe represioni e kësaj qeverie në kurisë të tyre. Ishte vuajtja dhe represioni i një sistemi fiskal të pandershëm, i një taksimi të pandershëm. Prandaj titulli kryesor i politikës tonë fiskale është taksim i ndershëm. Çfarë duam? Të themi ne socialistët, ne progresistët me taksim të ndershëm. Kur themi po, ne do ta heqim taksën e biznesit të vogël. Po, do ta heqim taksën e biznesit të vogël se ka një domethënie shumë të madhe. Në qoftë se për qeverinë biznesi i vogël është një numër, për ne janë 166.000 të punësuar. Për ne janë 500.000, gati 50 milion shqiptar që në fakt han dhe sigurojnë bukën e përditshme pikërisht nga kjo rrëpatje e përditshme. E ndërkohë, në qoftë se qeveria thotë, ha mor se këta vetëm 23 milion dollar kushtojnë. Ne i themi jo. Këto 23 milion dollar, 30 milion dollar ne ja kthejmë mbrapsht familjeve 166.000 të punësuarve dhe gjysmë milion shqiptarësh, të cilët në fakt jetojnë dhe kanë bukën e përditshme nëpërmjet rrëpatjes që nga mëngjesi deri në darkë me biznesin e vogël. Dije, jo më larg se dije, të nderuar qytetarë të Fierit, unë dua ta theksoj. Partia Socialiste bëri një propozim të jetë dinjitoz, të jetë të dëmshur, të jetë të menduar mirë, të taksës progresive. Po, ne themi, kush fiton më shumë, do paguaj më shumë. E ka thënë kryetari Partisë Socialiste, kush fiton më pak, do të paguaj më pak. Dhe ne dje, deputetet e Partisë Socialiste prezentuan për para Parlamentit Shqiptar, një propozim shumë dinjitoz të taksës progresive, i cili kërkonte nga Sali Berisha dhe nga majoranca e ti, që t'i ulte taksat për infermierët, t'i ulte taksat për mësusit, t'i ulte taksat për policët, t'i ulte taksat për pedagogët, për mjekët, për qytetarin e zakonshëm. Ajo që ne afruam dje në parlament ishte të lehtësonim 96% të punësuarve nga bara e pa drejtë e taksës e sheshtë, dhe t'i kthenim mbrapsh në familjet shqiptare 65 milion dollar. Çfarë ndodhi dje me qeverinë? Qeveria jo vetëm që u tall me gati 370.000 të punësuar apo të vetë punësuar. U tall me propozimin e Partisë Socialiste, ndërkohë që ne jemi të sigurt që ai do jetë një nga vendimet e para të qeverisë Rama, të qeverisë socialiste që në shtator. Vazhdojmë tej me biznesin e vogël gjithashtu. Jo vetëm që do heqim taksën e biznesit të vogël, por për sa i përket taksimit të korporatave, ne do të afrojmë një taksim shumë të ulët, sepse ne mendojmë që biznesi i vogël nuk është një numër, por biznesi i vogël është një instrument social, punësimi dhe motor ekonomik. E pra, kjo është një diferencë shumë e madhe në këndvështrim. Vazhdojmë më tej. Ne kemi menduar për sektorët shumë të rëndësishëm. Strategjik madje do dua t'i quaj për rimëkëmbjen dhe rilindjen shqiptare. Në qarkun e Fierit, bujqësia dhe agrobiznesi është një element dhe sektor të jetë i rëndësishëm. Ne kemi shpallur jo më larg se 2 javë më parë që agrobiznesi, industria në këtë sektor, pra
agrobiznesi do të jetë pa taks, pa tatim, fitimi për 4 vite. Ne synojmë nëpërmjet kësaj që të promovojmë atë që është shumë e rëndësishme, zëvendësimin e importit të ushqimeve. Shqipëria sot importon 800 milion euro ushqime. Imagjinoni që sot dhe në qarkun e Fierit produkte të dikushme që prodhoheshin lehtësisht importohen. Ne kemi menduar gjithashtu dhe për sektorët strategjik të energjisë. Ne kemi afruar lehtësi fiskale 3 vjet pa tatim fitimi, sepse ne mendojmë ndryshe nga qeveria e Sali Berishës, se energjia është vërtet një sektor jo klientelist, po një sektor i cili duhet t'i kthej dinjitetin vendit. Vendi Shqipëria që është e dyta për pasuri ujore sot importon gati gjysmën e konsumit të vet. E pra, kjo vëmendje që Partia Socialiste nëpërmjet gjithashtu lehtësive fiskale ne jemi të bindur që do ta promovojë këtë industri dhe këtu dhe në Shqipëri dhe këtu në qarkun e Fierit. Si përfundim për sektorin e bujqësisë, i cili është në fakt pjesë e rëndësishme e këtij qarku, po është pjesë e rëndësishme e gjithë Shqipërisë. Çfarë themi ne kur flasim për bujqësinë? Pa një rilindje në bujqësi, nuk ka rilindje shqiptare. Prandaj, në programin tonë ne afrojmë të gjitha produktet e prodhimit bujqësor pa TVSH. Aksiza naft për bujqësin pa aksiz dhe pa taks qarkullimi. Fidane, fara apo plera kimike pa TVSH. Të gjitha këto e promovojmë bujqësin, sepse e theksoj, ne në Partinë Socialiste besojmë që pa një rilindje të bujqësisë nuk kemi asnjë shans për një rilindje shqiptare. Unë jam i bindur me gjithë betejën tonë për t'i bërë këto që tani, me gjithë mashtrimin e Sali Berishës për të na kopjuar në mënyrë jashtëzakonisht të shëmtuar. Unë jam i bindur që programi Partisë Socialiste për një rilindje shqiptare do të marrë jetë më njëherë pas 23 qershorit me qeverinë socialiste me kryeministin Edi Rama. Faleminderit. Faleminderit Ben. Ndërkohë, qarku i Fierit ka një pozitë gjeografike të favorshme dhe burime natyrore të larmishme. Komuniteti pundashës i këtij rajoni sot nuk vuan nga mungesa e burimeve natyrore, por nga keq përdorimi dhe keq menaxhimi i tyre. Deputeti i Partisë Socialiste Eduard Çalsi do të prezantoj tezat e programit ton mbi burimet natyrore, minjerat dhe energjinë. Faleminderit dhe mirë se ju gjetëm. Ka një raport midis pasurive natyrore të një vendi dhe qeverisë. Nga mënyra se si qeveria menaxhon pasuritë e saj natyrore, mund të thuhet nëse kemi të bëjmë me një qeveri demokratike apo jo demokratike. Kush përfiton nga këto pasuri? Në rast se përfiton një grup i ngushtë njerëzish, atëherë qeverisja është jo demokratike. Në rast se përfiton një shtresë e madhe qytetarësh, atëherë qeverisja është demokratike. Do të ndalem në energji, minjera dhe në fund në një temë shumë të rëndësishme për ju, që është nafta. Energjinë shqiptarët e paguajnë jashtëzakonisht shtretë. Madje ato që e paguajnë kompensojnë edhe ato që nuk e paguajnë. Ne sot kemi një model tregu krejtësisht të dështuar. Kemi qesh pothuajse të falimentuar. Kemi rreth 300 kontrata koncesionesh, nga cilat 90% ende nuk kanë bërë absolutisht asnjë investim. Kemi hece, pasuri tonat krijuara prej vitesh, me gjakun dhe djersën e një brezi të tërë, që sot qeveria po i shet sepse do të mbuloj gropat në buxhetin e saj. Kemi dhe sfundi rastin e qezit që disa vite më parë, kjo qeveri, Sali Berisha e trumpetoi si një sukses të jashtëzakonshëm, ndërsa vetëm pak kohë më parë e përzuri, a thua se nuk kishte bërë atë prezantim disa vite më para. E pra ne do t'i afrojmë Shqipërisë një model të ri tregu në fushën e energjisë. Ne do t'a bëjmë të tregë
konkurues, ashtu si kundër ka vite dhe vazhdimisht që rekomendon Bashkimi Evropian. Ne do t'i bëjmë të mundur çdo shqiptari që të kuptoj faturën e energjisë elektrike, sa paguan dhe përse paguan. Ne do të rivlerësojmë të gjitha kontratat koncesionare që janë bërë deri më sot, duke mos toleruar, duke zhbërë të gjitha ato që janë bërë në kundërshtim me ligjit, apo nuk kanë përmbushur detyrimet. Do të afrojmë uljen e TVSH-s për pagesën e energjisë elektrike për shqiptarët. Dhe gjithçka që do ta menaxhojmë, do ta bëjmë jo në interes të një grupi të ngushtë pushtetarësh, por në interes të të gjithë shqiptarëve. Mineralet. Disa ditë më parë ishim për një prezantim në Bulqiz dhe pa me sy tona edhe një herë gjendjen e mjerueshme të asaj qytetëse. Kontrata korruptive. Një territor krejtësisht jashtë kontrollit dhe që shfrytëzohej nga kompani në mënyrë ligjore apo jo ligjore. Madje një minator i varfër na tha se nuk e dinte për kë punonte, nuk e dinte kush e pagonte, krejtësisht i pasigurt dhe në ankth të përditshëm nëse do të dilte gjallë nga ajo e ashtu quajtur galeri. E pra, ky është realiteti i minierave dhe i qytetësave pranë minierave në Shqipëri. Ne premtojmë dhe angazhohemi se do të vendosim kontroll të plot mbi këto territore, duke riparë çdo koncesion dhe duke zhbërë të gjitha ato koncesione të cilat nuk kanë përmbushur kriteret. Ne do të ofrojmë një transparencë të plot të gjithë lejeve minerale, në mënyrë që çdo shqiptar ta kuptojë se kush i shfrytëzon dhe ku shkojnë të ardhurat që gjenerohen nga këto minerale. Ne do të rrisim investimet dhe do të afrojmë investitor serioz duke afruar paketa fiskale, regjime fiskale të leverdishme, duke përzën njërë e mirë atë model që kolegu im e ka denoncuar. Shoferi Sali Berishës ka marrë një leje koncesionare. Ne do të hapim një perspektiv të re për shfrytëzimin e minierave në Shqipëri. Miniera e kromit në Buqiz sot rrezikohet nga humbja, nga mos shfrytëzimi në thellësi i 1.5 milion ton krom të pasur. 300 milion dollar, e pra ne marrim angazhim që të hapim një perspektiv të re duke hapur vende të reja pune, duke ofruar kushte normale pune dhe jo si që ka ndodhur deri më tani. Dhe vim ke nafta, ku kemi një model krejtësisht klientelist koncesionesh. Kemi korrupsionin me naftën virgjin që gjithë ju e keni dëgjuar. Kemi privatizimin e armës që e trumpetuan sukseshme, ndërkohë që sot, po të shkojmë të shohim rafinerin, nuk ka absolutisht as edhe një lek të investuar. Është fiksë si që ishte 3-4 vjetë më parë. Sot, nafta shqiptare eksportohet lirë, ndërkohë që nga jashtë vjen naftë e shtrenjtë. E pa folur pastaj për dështimin e fundit të Alpetrolit. Në vitin 97, unë punoja në një bankë private, e cila vendosi të hapte filial jashtë Tiranës. Dhe zgjodhi qytetin e Fierit, jo rastësisht. Zgjodhi qytetin e Fierit sepse nën toka rreth Fierit ishte shumë e pasur me naftë, hidrokarbure. Dhe teksa një ditë bukur ecja me drejtorin e bankës në Patos Marinzën, ai i çuditur ktheu kokën dhe më pyeti: "Nëse këta njerëz ecin mbi naftë, pse xhanëm janë kaq të varfër?" Ende sot e kësaj dite më kumbojnë fjalit e ti dhe vlenë po dhe sot e njëta pytja. Pa mvarësisë në të gjithë, e dim përgjigjen. E pra, nëse ka nevoj që ne duhet të bëjmë një gjë që në fillim është të zhvendosim benefitet
të ardhurat e kësaj pasurie nga një klub pushtetarësh tek të gjithë shqiptarët. Dhe kjo është sfida jon e parë. E kemi thënë dhe përsërisim transparencë. Në fakt transparenca nuk jep zgjidhje të gjithë problemeve, por është hapi parë për të filluar zgjidhjen e problemeve dhe ne do ta fillojmë me një transparencë të plot mbi të gjitha kontratat koncesionare, duke zhbër të gjitha ato korruptive dhe abuzuese. Do të auditojmë të gjitha kompanitë, ndërkohë që për Alpetrolin do ta riorganizojmë, do ta modernizojmë duke i kthyer dinjitetin. Ne do të zëvendësojmë militantët e verbër me profesionistë të fushës. Ne do të zëvendësojmë besnikërinë partiake me besnikërinë ndaj popullit dhe ne do të zëvendësojmë dallkauk-llokun me dinjitetin institucional. Do të japim shtetit rolin që i takon, një partner serioz dhe i denjë me privatët, po kurse si duke hequr dorë nga roli mbikëqyrës rregullator i tregut të hidrokarbureve. Shqiptarët, ne e kuptojmë kudo ku shkojmë, e ndjejmë, e shohim, e kanë kuptuar se në datën 23 qershor kanë fuqinë për të përcaktuar karakterin e qeverisë ardhshme. Dhe ne angazhohemi që do t'i japim shqiptarëve mundësinë që të përfitojnë të gjithë nga kjo pasuri e përbashkët dhe jo siç kanë bërë ata deri më sot, ku përfiton vetëm një klik e veçantë. Faleminderit. Faleminderit Eduard. Zhvillimi rural në qarkun e Fierit është si mos më keq. Fshatra që jo shumë larg qytetit të Fierit, qytetit të Lushnjës, qytetit të Patosit të Dëbalshit, përballen me harresën, përballen me lënien nga qeveria. Toka të tëra pjellore, të cilat sot vuajnë mungesën e infrastrukturës. Toka të tëra pjellore që në ver fahen nga mungesa e ujitjes dhe në dimër përmbyten duke u kthyer në këneta. Pasi mungon sistemi i kullimit dhe i vaditjes i cili ka ekzistuar më parë. Më falni, do t'ju risjell në vëmendjen tuaj që tokat pjellore të Lushnjës dhe të Fierit janë quajtur hambari i Shqipërisë. Ne nuk duam të risjellim atë, por duam të kemi një plan të mirë detajuar për zhvillimin e fshatit dhe për të bërë këto toka pjellore ashtu sikur se janë, për të ushqyer gjithë fermerët, familjet e tyre dhe për të bërë ndoshta edhe biznes. Por për të folur më shumë për këtë plan të detajuar për zhvillimin e fshatit, ftoj Ilir Beqen për ta prezantuar. Sigurisht që të gjithë jemi të bindur që vendit i duhet një model i ri ekonomik. Modeli me cilën u përpoqëm të zhvillojmë vendin këto 20 vite ka shteruar. Ne kemi një plan të qartë se kush duhet të jetë ky model ekonomik. Ndërtohet mbi 3 kolona kryesore: manufaktur, shërbime kryesisht turizëm dhe padyshim zhvillim rural. Dhe këto 3 kolona plotësohen me një qasje të re në shfrytëzimin e burimeve natyrore, me një qasje të re në shfrytëzimin e hapësirës fjetur në gjithë detin ton dhe në një integrim të zhvillimit ekonomik me Kosovën. Por letërimin le të flasim konkretisht për planin ton për zhvillimin rural. Dhe sigurisht këtu në qarkun e Fierit është më e domosdoshme ta bëjmë të diskutim, sepse ky qark ka 17.5% të tokës bujqësore të vendit. Ky qark ka 13% të familjeve shqiptare që jetojnë me bujqësi. Në këtë fshat realizohet 18% e prodhimit bujqësor të Shqipërisë dhe madje këtu realizohet 15% e prodhimit të agropërpunuar shqiptar. Por megjithatë, të ardhurat mesatare të familjeve që jetojnë në fshat në qarkun e Fierit janë
bruto vetëm $260 në muaj. Ndërkohë, zyrtarisht pranohet që më pak se 40% e tokës bujësore është në sistemin e vaditjes dhe të kullimit. Dhe ndoshta kjo është dhe arsye bashkë me tjera që pse për shembull për një rrënjë frutore merret jo më shumë se 20 kg. Ne kemi një plan të qartë si do ta mbështesim bujqësinë. Duam ta mbështesim në të gjithë Shqipërinë, në të gjithë familjet shqiptare. Saliu këto ditë ka filluar të vijë gjoja me laps të mbajë shënime dhe thot, më shumë vjen këtu në muzeqe dhe thot që në këto vite kam mbështetur 42.000 familje fshatare. Në 20 vjetor, Ministri Bujqësisë Gancruli tha 25.000. Pra 25.000 për 7 vjetë e gjysë, këto 3 muaj dhe 17.000 tjera. Pra edhe gënjeshtrat nuk arrin t'i rakordojnë me njëri tjetrin. Po dhe në qofë kështu, në qofë se për 8 vjetë, pas kanë mbështetur 22.000 familje, po të 324.000 familje të fshatare që janë fshatë, sa duhet presin? Të presin 62 vjetë, të presin që Saliu të bëhet 125 vjetë që politikat qeveritare të arrin në çdo familje fshatare? Ne jemi të vendosur të heqim, të ulim të gjitha kostot në bujqësi. Në 27 mars të vitit kaluar, në kuvendin e Shqipërisë e kemi depozituar nismën për të bërë të vëshën zero për gjitha inputet e bujqësisë. Nuk u morën me të. Në 20 vjetor e prezantuan përsëri në kuvend, e votuan kundra, dhe tashti ka një javë që Saliu na e shetë si gjoja nisë të ti. Leta bëj sa më parë, është në të mirë të gjithëve, por përsëri dyshojmë se e ka me hile. Sepse në 20 vjetor e hoqi gjoja të vëshën për makinerit, për bujqësin. Ku jemi sot? Vendimi akoma nuk është zbatuar, sepse prap ka një hile. Duan të miratojnë një listë, se çdo pajisje që mund të importohet, tjetë pjesë e asaj liste. Dhe sigurisht, kanë filluar tash zarfat në dorë, që kush e kush të fusë pajisjen që trekton në atë listë, dhe me këto para, duan të financojnë mënyrë të pisit fushatën elektorale. Për ne, do të përjashtohet nga të vëshëja çdo lloj makinerie dhe pajisje që do të përdoret për bujqësin, për blegtorin, për agropërpunimin, për tregjet, për peshkimin. Nafta sot është 1.800 lekë. Foli kolegu Shalci për naftën përgjithësi, por është 1.800 lekë, ma dje fshatarët thonë jo, atje në parcel në arë shkon dhe 2.000 lekë. Në 2005 e premtoj 400 lekë. Sot, vetëm taksat që paguen për litër naftë për bujqësin janë 800 lekë. Qëfar do të bëjmë ne? Do të heqim akcizën e naftës për bujqësin. Do të heqim taksën e qarkullimit për bujqësin. Dhe duke heqë dhe të vëshën bëjkdo taksa, të pakten, nëse sjeni në gjëndje të fiksojmë se kush është qmimi naftës të burs, nafta për bujqësin do tjetë 500 lekë më pak se qështë sot. Në këtë një vit e gjysëm që diskutojmë për programin, kemi bërë disa takime në qarkun e Fierit, dhe unë dua të cilë dy prej këtyre takimeve. Në maj 2012, dikush në tha në qerë, e kam kanalin e ujitjes 400 metra larë, por jam i detyruar të shpenzoj 3 milion lek të vjetra për të hapur pusin, dhe 1 milion lek të vjetra për pajisje që më duhet për të ngritur ujin e cilë parcelë. Kemi qenë në barbullin në nëntor të 2012, dhe në thamë, pa kilometra e kjo parcel, me pjeshk është rezervuar i thanës, por në verë asë një pik ujë nuk patëm. Me mundi dhe eksperiencën e punës të shumë viteve në Greqi, kemi investuar në këto parcela me pjeshk, por këtë vit patëm vetëm një ujtje e gjysë për rënjë. Ndërko, me 3-4 ujtje për sezon, mund të marim rendimente më të larta, cilësi më të larta do të thotë më shumë të ardhra. E pra jemi në qarkun që ka pasurit më të mdhajore, ka 3 lumej, edhe vjosën, edhe semanin, edhe shkumbinin. Ka veprën ujtëse më të madhe dhe Shqipërisë, kanalin Vjosë e Vanfier, dhe ndërko, në dimër ujrat përmbysin, në verë dimët thahen për ujtë. Ne kemi një plan për të rimëkëmbur sistemin e vaditjes dhe kullimit të gjithë Shqipërinë. Do të investojmë në 4 vitet e arshme $160 milion, por unë duhet paraqes para jush planin e detajuar që kemi bërë për qarkun e Fierit, duke falendëruar të gjithë specialistët e bujqësisë qarku të Fierit që në ndihmuan në hartimin e këtij plani.
për rrethin e Fierit, do të garantojmë ujitjen në 30.000 hektarë duke patur parasysh rehabilitimin e rezervuarve, Kurjan, Zharës, Turbull, Frakull. Do të rehabilitojmë stacionet e pompimit në Bitaj, Mujalli, Havaleas, Kafaraj, Selisht. Do të rekonstruksojmë kanalin ujitës Vjos, Levan, Fier. Do rehabilitojmë rrjetet kulluese kudo dhe vetëm për qarë për rrethin e Fierit do të investojmë 26.5 milion dollarë. Në Lushnje, do të rehabilitojmë rezervuarin e Thanës, do të rehabilitojmë edhe rrjetin e kanaleve kulluese. Në mënyrë të plotë rezervuarin e Divjakës, ndërkohë do të ndërtojmë një stacion pompimi në Lumin Shkumbim dhe kështu vetëm për rrethin e Lushnjës do të investojmë 34 milion dollarë. Gjithashtu, në rrethin e Ballakastrës do të realizohen disa investime që synojnë përmirësimet në rezervuaret Lumara 1, 2, Çorush dhe Kut me 3 milion dollarë. Pra vetëm në qarkun e Fierit do të investojmë në 4 vitet e ardhshme 60 milion dollarë për të mbështetur ujitja dhe kullimin. Sigurisht nuk do të kemi as vëmendjes edhe mbrojtjen nga përmbytjet që bën Semani, Vjosa dhe Shkumbini, por këtu kemi edhe një politikë më të veçantë. Sigurisht kryesisht në Divjak ujitja është e kushtueshme. Duhet ngritje mekanike, por ne jemi të vendosur që të paktën në çdo vit të mandatit tonë të parë qeverisës të shpenzojmë nga buxheti i shtetit 1.5 milion dollar që të marrin përsipër kostot e energjisë elektrike për ta ngritur ujin në të gjithë fushat e Divjakut. Saliu Pardje kishte ardhur këtu dhe mbante shënime dhe i thoshte ministrit të bujqësisë mbaj shënime, a thu se 8 vjet nuk kishin këtë punë, ministri, specialiste, prefekti, por kjo është gjë që tregon se për 8 vjet janë marrë vetëm me veten e tyre, vetëm me familjen e tyre dhe vetëm tashti në fushat u kujtua të mbaj shënime, por unë jam i bindur, ne jemi të bindur se askush nga ju nuk i beson më as gënjeshtar e ti, as shfaqjet e ti, as premtimet e ti. Tha Pardje që jaku është toka dhe që prodhon, po mërë po, prodhon toka. Po ne kemi qënë këtu me Edi Ramën në shumë kolegë në tregun e Lushnjës në fundën nëntorit. 200 lek ishte kilja e domates dhe nuk arrin të shkonte në treg. Fshatari nuk vilte frutet e punës ti, ndërsa qytetari ha ushqime, prodhime bujqësore të importura pa cilësi edhe të shtreta. Do të hapim rrugët e daljes prodhimin treg, duke siguruar garancinë e të gjithë zinxhirit nga parcela deri në tavolinën e qytetarit. Sepse në fund fundit edhe historia që ndodhi me Qumshin nuk është faji as i fermerit, as i grumbullusit, as i atij që e propunon. Është shteti që duhet marrë përsipër garantimin e të gjithë zinxhirit prodhimit dhe ne do ta bëjmë këtë duke i ringritur institucionet kontrolluese dhe duke vënë në drejtimin e tyre specialistë. Do të mbështesim ngritjen e tregjeve, qendrave të grumbullimit, të magazinimit dhe tregtimit me shumicë. Por sigurisht duke i mbështetur në radhë parë me infrastrukturë për ruajtje me një cikël gjatë, madje duke përfshirë edhe ato me atmosferë të kontrolluar. Do të ketë këto shërbime tatimore që agropërmbusit mund ta marrë me lehtësi aty prodhimin, shërbime doganore që kush ketë nevojë ta eksportojë ta bëjë për një herë, shërbime fitosanitare në mënyrë që disa cili të jetë i garantuar për cilësinë e mallit që blen dhe ai që shet të mund të provojë cilësinë e mallit që shet dhe padyshim do të vendosim edhe shërbime financiare. Ne duam ta pesfishojmë financimin publik për bujqësin. Megjithatë, jemi të bindur se kjo nuk mjafton. Prandaj kemi një plan konkret për të ngritur Bankën e Zhvillimit Rural. Banka e Zhvillimit Rural do të japë për gjithë fermerët që duan të merren me bujqësi, me blegtori, me peshkim, me agropërpunim, kredi me kushte më të lehta dhe në mandatin e parë interesat e kredive do t'i garantoj buxheti i shtetit. Por sigurisht që ka dhe aktivitetet tjera që lidhen në fshatin, të cilat duam t'i zhvillojmë. Ky qark i ka mundësit, ka bregdetin, ka lagunat, ka pyjet, dhe nuk është e pranueshme që pasuria që është në lagunën e Karavastas të mos vihet në shërbim të drejtë për drejtë të të banorëve dhe të zonave, por që të komandohet me leje që jepen nga ministria. Jo, këto burime radhëpar do të thjen vlerë shtuar për ju që jetoni aty në tokat trashëguar nga prindrit tuaj.
Dhe së fundi, pa dyshim, është e nevojshme që ne të ringrejmë shkollat profesionale në mënyrë që të rinjë të mund të mësojnë teknikat e reja, zanat e reja që lidhen me bujqësin, me blektorin, me zhvillim rural. Është sfida ambicioze, nuk është e pamundur, unë mendoj se të gjithë së bashku, duke filluar nga 23 qershori, me Edi Ramën kryeministër mund të realizojmë. Faleminderit. Faleminderit Ilir. Sot natyrshëm lind pyetja. Çfarë u afron kjo qeveri qytetarëve të vet nëpërmjet shërbimeve për, si detyrim kundrejt çdo taksa paguesi? Sot përballemi me shërbim shëndetësor të munguar. Sot përballemi me një sistem arsimor që vuan plagën e rëndë të kësaj shoqërie analfabetizmin. Sot ky sistem arsimor nuk jep dijet e mjaftueshme brezit të ri të mundësojnë një Shqipëri më të mirë nesër. Sot përballemi me shumë probleme të tjera sociale, të cilat herëherë çojnë në zgjidhje ekstreme. Programi ynë afron shërbime jo kundrejt pasurisë, por kundrejt nevojës. Por për të folur më mirë për këtë, se çfarë programi i Partisë Socialiste afron për të gjithë këtë gjendje sociale, unë ftoj Eglantina Gjermenin. Përshëndetje gjithve, ju falenderoj shumë për mikpritjen që në qarkun e Fierit është gjithmonë e pa diskutueshme. Faleminderit. A nuk është zgjedhja 23 qershorit një zgjedhje më e qartë se asnjëherë mes dy rrugësh të ndryshme? Edhe sot në Fier, në fakt jemi pikërisht për të folur për këtë zgjedhje të qartë, mes rënimit të mëtejshëm dhe një rilindje shqiptare. Në këto 4 vite, që është pas zgjedhjeve të vjedhura të vitit 2009, ka pasur shumë arsye për të ndjerë keq me shfaqjet dhe pasojat e keqeverisjes. Po për mua, një nga më rënqeset është takimi me një përfaqësi të personave me aftësi të kufizuara. U takova me ta pasi qeveria u kufizoi vetëm me votat e majorancës, të drejtat ekonomike dhe sociale që ligji u jepte, duke cënuar direkt të drejtat e fituara të të verbërve, paraplegjikve dhe tetraplegjikve. E mori fjalën Demir Meka, deri dje tha isha vetëm një i verbër, për shkak të fatit tim. Që dje jam një qenie akoma e gjallë, për pa dinjitet, për shkak të mënyrës se si më shkelen të drejtat. Nuk dua asgjë nga ju pas 23 qershorit, vetëm të më ktheni mbrapsht dinjitetin, duke më kthyer mbrapsht të drejtat për të cilat vërtet kemi luftuar shumë. E pra të dashur socialist dhe progresist të këtij qyteti me zemrën që rreh fort majtas. Në 23 qershor, kush do të zgjedh Partinë Demokratike, do të zgjedh rrugën e rënimit të mëtejshëm të dinjitetit njerëzor për mes keqeverisjes. Ndërsa, kush do të zgjedh Partinë Socialiste, do të zgjedh garancin e rikthimit të dinjitetit njerëzor në qëndrën e gravitetit të qeverisjes. Ne do të anullojmë ndryshimet ligjore të pa drejta ndaj personave me aftësi të kufizuara brënda 100 ditëve të para të qeverisjes dhe do të japim atyre mbrapsh me ligj dinjitetin e rëmbyer brutalisht. Programi ynë do të realizohet përmes bashkëpunimit me përfaqësitë e personave me aftësi të kufizuar, duke miratuar legjislacion dhe politika përfaqësuese, përfshirëse, integruese dhe nxitëse për ta. Shërbimet publike nën qeverisjen socialiste do të reformohen tërësisht. Ato do të jenë të barabarta, pa dallime partiake dhe krajnore, pa dallime gjinore dhe moshore, si dhe pa diskriminim për rom apo egjiptian. Bashkëpunimi me vetë qytetarët, pushtetin vendor, universitetet, shoqërinë civile, institucionet fetare dhe aktivizimi i tyre në procesin e vendimarrjes publike do të jenë pjesë e pandar e mirëqeverisjes. Keqeverisje apo mirëqeverisje, edhe kjo është zgjedhja e 23 qershorit. Dhe për ne socialistët, mirëqeverisja nis nga mirë administrimi i kapitalit njerëzor si pasuria më e çmuar e vendit. Edukimi cilësor për çdo fëmijë, pavarësisht vendodhjes,
rrethanave familjare dhe gjendjes ekonomike është basti ynë. M'falni nëse ju duket çuditshëm termi bast në gojën time. Në fakt se kam përdorur asnjëherë, po sot. Meqense bast vënia është bërë mod në lidhje me sfidat sportive, mendova se do kuptohesha më mirë, duke thënë se ne të gjithë bashkë jemi të gatshëm të fitojmë këtë bast të madh këtë herë. Dhe do ta ndryshojmë rrugën e edukimit për fëmijët tanë, në kushtet e frikshme, kur analfabetizmi ka shkuar 15%. Ne do t'ju kthejmë lirinë mësuesve. S'do të ketë mësues gjysmë analfabet që merren në punë nga mitingjet dhe përdoren për presion politik në shkollë. Asnjë mësues nuk do detyrohet të marrë pjesë me zorë në aktivitetin ton politik. Dhe asnjë mësues nuk do të pengohet të marrë pjesë në aktivitetin politik të opozitës. Dhe në qeverisjen ton, mësuesit s'do të paguajnë më shumë taksa se sa ministri i arsimit. Nga skema jon e re e taksimit të ndershëm, ata do të përfitojnë direkt një rrog më shumë. Ne do t'i sigurojmë çdo nxënësi, pavarësisht origjinës dhe burimeve ekonomike familjare, mësues të aftë dhe me status, tekste dinjitoze, mjedise, normale. Ne duam të sigurojmë fëmijëve në Shqipëri një sistem arsimor që zhvillon aftësitë, që ushqen të menduarin kritik dhe që kultivon shprehit për jetën. Për ata që ke qeverisin, edhe edukimi është një mall që blihet. Kush nuk ka lek, mbetet pa të. Ashtu siç mbeten çdo vit plot fëmijë të varfër që shtojnë rreshtin kilometrik të analfabetëve të këtij tranzicioni pa zemër. Ndërsa për ne që duam të mirë qeverisim, edukimi në shkollat publike dhe mundësia për të ndjekur universitetin publik janë një e drejtë natyrore për të gjithë. Një e drejtë që e garanton shteti për të gjithë, për gjatë periudhës arsimit të detyruar. Një e drejtë që ushtrohet vetëm përmes konkurrencës dhe bazohet vetëm në merit për këdo që shkon më tej. Ndërkohë që i takon qeverisjes socialiste t'ia garantoj këtë të drejtë gjithkujt që e meriton. Ka apo nuk ka para. Ne do të bëjmë të mundur edukimin e të gjithë fëmijëve deri në moshën 5 vjeç. Politikat tona arsimore do të mundësojnë që çdo i ri deri në moshën 18 vjeç të jetë duke u arsimuar ose formuar profesionalisht. Sepse për ne nuk ka vetëm një rrugë për të rinjt, ose universitet ose asgjë, si sot, por ka dy rrugë, ose diplom, ose zanat, pra ose universitet, ose formim profesional. Shqyrja e dyerve të universiteteve, në kundërshtim me çdo standard dhe kriter të testuar ndërkombëtarisht, jo vetëm që nuk është zgjidhje për ballë papunësisë rinore në rritje, por shkatron dhe vetë universiteti. Sot, 2 në 3 të rinj janë të papunë. Diplomat janë zhvlefësuar fare. Pas diplomimit janë të pafund, juristët, ekonomistët apo inxhinierët që presin radhën për të bërë shumicën e herëve kamarier. Ne do ta kthejmë këtë faqe të errët dhe do të hapim një faqe të re, përmes një aleance të re për arsimin, duke filluar nga arsimi parauniversitar. Trup pedagogjike, komunitet prindërsh, qeveri. Ky do të jetë boshti i politikave arsimore. Në emërimin e mësuesve, do të ndjekim një praktik të hapur konkurimi ku do të pyeten edhe prindrit. Po ashtu, prindrit do të informohen rregullisht me shkrim dhe do të japin vlerësimin e tyre për mësuesit në fund të vitit. Ne nuk jemi kundër arsimit privat, por e duam arsimin privat si një fuqi që nxit cilësinë, jo si një biznes që e shkatron atë. Ne jemi mbështetës të arsimit publik, por e duam arsimin publik si një fuqi që e garanton edukimin cilësor, jo si një parazit politik që shkatron procesin e edukimit. Japse do të fillojmë me njëherë me akreditimin e universiteteve, të gjitha universiteteve, jo vetëm atyre private, për të garantuar që çdo para publike që hidhet në arsimin universitar nuk shkon dëmë, dhe që çdo para që del nga familje shqiptare për arsimin e lartë të fëmijëve në sistemin privat nuk shkon dëm. Kujdesi shëndetësor
mall që blihet apo e drejtë që ushtrohet sipas nevojës. Për ata që keq qeverisin, është mall, përfitohet sipas xhepit. Kush është i papun, dhe prandaj dhe i pasiguruar, duhet të paguaj. Nëse nuk ka lek, nuk mund dhe nuk duhet të smuret. Për ne, që duam një qeverisje të mirë, kujdesi shëndetësor nuk është mall që blihet, por një e drejtë që duhet ta gëzoj çdo antar i shoqërisë tonë. Ka apo nuk ka lek? Jap se do ta përmbysim skemën e falimentuar të financimit të shëndetësisë, duke i dhënë fund diskriminimit të qindra mijëra shqiptarëve të pasiguruar nga që janë të papunë. Blerësi i shërbimit nuk do të jetë shqiptari i papunë, po shteti që do t'u ofrojë në mënyrë të barabartë të gjithëve. Falas. Ne do të themelojmë shërbimin kombëtar shëndetësor. Ky institucion i ri do të ketë fuqinë blerëse për kujdesin shëndetësor për të gjithë dhe do t'ja ofroj këtë kujdes gjithkujt, sipas nevojës, jo më sipas xhepit. Sot, çdo pensionist paguan një taks 10% për çdo tablet që merr. Është taksa e sëmundjes. Të njëjtën taks paguan gjithkush që merr shërbim shëndetësor. Ne do ta heqim taksën e sëmundjes mbi shërbimin shëndetësor dhe ilaçet. Ne do të ulim edhe çmimin e barnave në Shqipëri. Asnjë produkt farmaceutik të regjistruar nuk do të shitet më në vendin tonë me një çmim më të lartë se ai në vendin e origjinës. Ne jemi vendosmërisht krah mjekëve, infermierëve dhe profesionistëve të shëndetit. Respektojmë përkushtimin e tyre dhe me ndryshimin e sistemit të taksimit nga taksa e shesht. Në taksimin e ndershëm, ne do të rrisim të ardhurat për ta. E dëgjuam kryeministrin të qanë të hallin infermierve pse lideri ynë Edi Rama preku korrupsionin në shërbimin spitalor. Po kush mund të besoj në çfarë do që thot për shëndetësin një mjek që 15 vjet në kryet të punëve të shtetit e shkatroi sistemin shëndetësor? Kush mund të besoj një kryeministër që takson infermierët më shumë se sa vetë vetën, kur mundohet të shfaqet si mbrojtës i tyre? Kush mund të besoj zotërin që thot se ne pas kemi një nga shërbimet më të shkëlqyera spitalore në botë, kur panorama e këtij shërbimi fatkeqësisht ngjan me ferrin e Dante Alighierit për çdo që ka përcen pragun e spitaleve? Në këto kushte, prioriteti ynë është të ndërtojmë një shoqëri ku të gjithë të jenë të barabartë në mundësinë për të marrë shërbime. Fakti që nuk sigurohen shërbime sociale për të varfrit i përjashton ata nga procesi i riintegrimit shoqëror, i përjashton nga qenia pjesë e kapitalit njerëzor të këtij kombi. Shqipëria nuk mund t'ia lejoj vetes këtë humbje. Ne jemi të vendosur ta ndryshojmë të realitet. Aksesi i vërtet në shërbimet jetike dhe në të mirat kolektive me cilësi të lartë dhe çmime të pranueshme është tregues i zhvillimit të një shoqërie dhe të vizioni ynë për një Shqipëri sociale. Politika tona nuk synojnë thjesht kurimin e pasojave dhe plagëve sociale të zhvillimit ekonomik, por fuqizimin dhe rritjen e aftësive të individëve dhe familjeve për punë, arsim, formim dhe kontribut në shoqëri. Për llogaritja sa më shpejt e minimumit jetik është hapi i parë i rëndësishëm për të luftuar varfrinë dhe për të krijuar mundësinë e integrimit të kategorive në nevojë. Ne do ta zëvendësojmë programin e ndihmës ekonomike me programin e riintegrimit social. Ndihma ekonomike nuk do të jetë më lëmosh elektorale, siç është katandisur në rrugën e rënimit të vazhdueshëm. Ne u takthejmë fondin e ndihmës ekonomike në mbështetje për riintegrim. Nëpërmjet fondit kombëtar për shërbimet sociale dhe fondeve rajonale për shërbimet sociale, ne do të kushtojmë vëmendje dhe burimet e nevojshme të gjithë shqiptarët të kërcënuar nga përjashtimi social. Partia Socialiste do të reformoj sistemin e pensioneve, duke u nisur nga vizioni i saj për të ndërtuar një sistem që do të jetë mekanizëm për të nxjerrë pensionistët nga varfëria, jo me fjalë, por me politika realiste dhe funksionale. Digniteti i më përkëmbur do të kthehet veteranëve, duke u qenë mirënjohës për gjithçka kanë bërë për ne dhe brezat që vijnë. Respektimi i statusit të veteranit, dyfishimi i masës së pensionit dhe shpërblimit, si dhe të gjitha shërbimet publike për veteranët, do të jenë falas dhe do të përballohen nga shteti.
Po njësoj, dhe për të përndjekurit politik, kemi një qasje të re dhe angazhime konkrete. Ne marim përsipër, t'japim fund hipokrizis dhe abuzimit 20 vjeçar me të përndjekurit politik. Programi i Partisë Socialiste të Shqipërisë, në lidhje me ripërtëritjen e shtresës së të përndjekurve politik, bazohet në tre komponent kryesor. Dëmshpërblimi ekonomik në lidhje me dënimin e tyre të padrejtë, rehabilitimin moral të tyre si një detyrim madhori shoqërisë, integrimi social të përndjekurve politik duke krijuar mundësi reale për një pjesëmarrje në nivel të barabartë me pjesën tjetër të shoqërisë. Pamja e Lirak Bejkos, që i vuri flakën vetes, sepse askush nuk e dëgjoi, do të jetë për ne e paharrueshme në të gjithë procesin qeveritar. Ne nuk jemi njësoj si këta, që sot e kanë çuar Shqipërinë në buzë të greminës. Ne nuk premtojmë mrekullira, por një rilindje që fillon nga respekti i qeverisë për qytetarët, nga aftësia për të dëgjuar dhe për të kuptuar njerëzit, nga vullneti për të punuar bashkë me njerëzit, nga pasioni për të ndryshuar jetën e njerëzve duke ndryshuar Shqipërinë. Të gjithë ne kërkojmë që fëmijët tanë të kenë një të ardhme të sigurt dhe ne angazhohemi t'u ofrojmë këtë. Ne do të ndajmë me shqiptarët peshën e sfidës dhe së bashku do të rilindim Shqipërinë. Një Shqipëri që duam dhe ta respektojmë të gjithë. Një Shqipëri që rilindasit e ndëruan kaq të bukur dhe që ne do ta bëjmë realitet të prekshëm, fal kontributit të gjithëve, gra dhe burra, të rinj dhe të moshuar. Zgjedhja është e qartë, ose edhe 4 vite në drejtimin e një force rënuese, me një lider pa vizion dhe as program, prapa të cilit nuk ka asgjë, ose një fillim i ri, për një rilindje shqiptare, në drejtimin e një force progresiste, me një lider vizionar dhe me një program të detajuar si asnjëherë në këtë vend, prapa të cilit qëndron një skuadër e përkushtuar njerëzish të lirë. Ose me Partinë Demokratike, ose me Partinë Socialiste, ose me Sali Berishën, ose me Edi Ramën, ose me të shkuarën, ose me të ardhmen. Ne jemi e ardhmja, ne kemi lider Edi Ramën, ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë. Faleminderit.